Besimtarët musliman në Shqipëri kanë mbushur sheshet publike e xhamit për faljen e namazit të Bajramit. Që në orët e para të mëngjesit ata kanë ndjekur ritualin e ceremonisë fetare, duke uruar për më shumë shëndet e begati në familjen e gjithë secilit. Në Korçë, ceremonia e kësaj feste u mbajt përballë xhamisë Ilyas Bey Mirahori, myftiu i xhamisë dhe besimtarët musliman uruan në këtë festë të shenjtë për bashkim, dashuri dhe falje. Unë uroj gjithë besimtarët e Korçës dhe të mbarë Shqipërisë gëzuar fitë Bajramin për shumë vjet. Dhe ashtu si që jemi sot të bashkuar, të jemi çdo ditë të vitit. Për i uroj të gjithë shqiptarët gëzuar fitër Bajramin, bereqit në familjet e tyre, dhe Allah ja pranoft agjërimin dhe veprat e mira. Lut Zotin që në këtë Bajram na ketë gjetur shëndoshë mirë dhe lut Zotin kohësisht që të na gjej ky Bajram akoma edhe më mirë me familjet tona, me shëndetin ton dhe inshallah gëzuar edhe për shumë vjet fitër Bajramin. Në Shkodër falje e besimtarëve është bërë në xhamin e Bu Bekir. Mifti u ka bërë thirrje për mos largimin e të rinjve nga vendi. Ne këtë ditë Bajramin, që është ditë gëzimi legjitim nga Zoti i Gjithësisë, e kemi për detyrë që të angazhohemi maksimalisht në fëmijët tanë dhe në brezin e ri, të nxisim drejt punës, të kërkojmë për mënyrat nga më të ndryshme. Besimtarët e Elbasanit kanë kryer faljen e tyre në bulevardin qendror të qytetit. Padyshim jemi një nga shtypat kryesore të fesë islame, atë të realizimit me sukses agjërimit të muajit të bekuar të Ramazanit. Është namazi ajo që mban lidhjen e njeriu me Allahun e Krijuesin e gjithësisë. Është namazi ajo që na ndalon njeriu nga çdo punë dhe çdo vepër e keqe. Në Vlorë ceremonia fetare është mbajtur në xhamin e Plumbit. Mos e lërë mbas Ramazanit, por vazhdoj adhurimin me sinceritet. Na mësoj Ramazani se ne duhet jemi bujarë. Duhet jemi bujarë sepse ky është muaj bujaris. Ashtu si që kanë bërë të parët tanë më herët, me qindra herë Ramazani o gjërua në këtë vend, me qindra bajrame e festuar në këtë vend dhe inshallah për kështu duhet të vazhdoj dhe në ditën e gjykimit. Në qytetin e Kuksit, qindra besimtar falen namazin e fitër Bajramit në xhamin kryesore të qytetit. Luten dhe shpresojnë në shpërblimin me mirësi e paqe. Jemi shumë gëzuar që na e mundësoj këtë ditë feste. Si që patë edhe ju vetë, është një moment, një ditë e jashtëzakonshme konjë dynë këtë qyteti i Kuksit në xhamin e qytetit, plus xhamit e fshatrave, që të rëgon që ta njerës e dun fejnë, e dun Zotin, e dun Islamin, e dun paqen, e dun mëshirën e Zotit. Gëzuar fitër Bajramin. Kjo ditë është një ditë e gëzuar për gjithë besimtarët ku do të jenë, me na vendit edhe jashtë vendit. Pas një muaj sakrificë, agjërim që është një gjërim për muslimanin ndaj Allahut xhaleshanuhu që jep shpërblimet tek njerëzit. Ju urej gjithë muslimanëve kudo që jenë. Ju urej gjithë besimtarët musliman në gjithë Shqipërinë, në veçanë i Kuksit, gëzuar festën e fitër Bajramit. Ndryshe nga Shqipëria, në xhamit e Kosovës nuk ka pasur ceremoni të zakonshme, por u fal vetëm namazi i Bajramit për shkak të rregullave pandemike. Në këtë ditë u dhan mesazhe për tolerancë e solidaritet, por mbi të gjitha për kujdes ndaj virusit COVID-19.